është një gjë që Partia Bashkimi i Popullorit Pensionistëve Shqiptarë ka marrë vesh pak ditë para se ka filluar fushata e zgjedhjeve dhe kena bojkotuar zgjedhjet sepse kanë shkuar tek pensionistat edhe i thoshin ti ke 5 vetë, kur na kujke na jemi ata 5 vota, ku i ke 500 mijë lekë, se me ata 5 vota tuja ti nuk rregullon gjë. Edhe ata, a i thote, kam tërë mujë pa pagu drita, vide më thote mu pensionisti, profesor më falë se të kam tërëthu, se i mërë ata 500.000 lek, sepse nuk isha tërë mujë pa pagu drita ujna. Me këtë njërë kanë jetë votat, me këtë njërë këtë që zbanë, unë jam drejtu, jam spakot, i kam pa ditë në spak, do përsitin zjedhë. Asë një shqiptar nuk e besën këtë, prokurori do të mjapin mu përgjigje, dhe unë dhe ta qaj, në shkallë parë, shkallë dytë, në shkallë tretë, dhe në Strasburg. Një ashtë lek i kam, deputet i Republikë Shqipëris, jam sot, pa u përsi zgjedhet, po e kam e kënë ditë, sepse ne, partija i orë, është partija pensionistëve. Dhe fëmijët e pensionistëve, bashkë me pensionistët, bëjnë popullin shqiptar. Dhe ata që e kanë ditë që kanë kënë sekreti, të një nuk kanë sekreti 10 vetëve, am kërëtan, edhe na kanë thanë këtë gjo. Dhe duesh me pas kujdes me këtë qeveri se a rrezik se nuk shkën shpinë darkë. Barisha dhe Basha janë dy politikanë që do përsitën zgjedhjet dhe 1.700.000 emigranta që nuk i ka lënë me votu Ulul Basha, edhe Sari Berisha dhe Edi Rama do të votojnë për Kuna dhe ato dhe emigranta do të dinë se ke kanë me e drejtu këtë komë.